Sekretari përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg do të vinë nesër në Kosovë. Ai do të takohet me komandantin e KFOR-it dhe ekipin e drejtorit të këshillues ndërlidhës të NATO-s. Sekretari i Aleancës Veri Atlantike do të takojë edhe trupat e KFOR-it në Kosovë. Po ashtu ai do ketë takime edhe me presidentin Osmani, kryeministrin Kurti dhe ministrin për komunitetet dhe kthim Rakish. Kjo është bërë ditur në një komunikat për media nga NATO-ja.